Jsem vždycky zbášen, nukru v tom salibrišu. Ju se můj, jo. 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 A ta ti mendoj, se pom dëmtojnë mua duke mështetur bashën, nuk i bëjnë logarit mirë. Problemi është me thellë. Problemi është se çfarë shohin qytetarë shqiptar tani kur ky politikan i ri është njeriu më i degraduar i politikës shqiptare. Jo, nuk janë të tillë politikanë të ri shqiptarë. Nuk është Lulzim Basha, por thoni sa të doni ju, ai është, ai ishte politikani i ri shqiptar në Shqipëri, se në Kosovë ka, në pozitin më të lartë. Pra, a mendoni ju që është një problem i madh për gjeneratat e reja në shtetin e tij? Një problem shumë i madh. Sepse ai është simbol i të pabesit, i të lidhurit me krime më shumë se kush do tjetër shrefaktoj vetë, pa ja imponu kush, i përzirë në aferat korruptive shumë të rënda, të njora me dosje edhe në shtetet bashku, edhe në vendin e Zotit Escobar, plus dosje tjera, për ta mbyllur këte, unë bëj thirje agjensive të zbatimit të ligjit, të vendeve partnere ta hetojnë minimumi për larje parash, sepse Edi Rama ja mbylli dosjen e larjes parave në Shqipëri.